kundrejt dy personave të cilët po pinin kafe në këtë lokale. Buja Lika, 37 vjeçari, nga banim në Tiranë, po nga Kurbini, ashtu në banim Tiranë, ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Ndërsa 53 vjeçari Paulin Gjergji është dërguar me autoambulancë në spitalin ushtarak të traumës në Tiranë, por nga plagë të mëra nuk ka mundur të mbijetojë dhe ka gjetur edhe ky vdekjen. Sa më sot nga policia, dy persona që kanë qenë në lokal, duke që kanë patur probleme të mëparshme që ende nuk janë të bërë të ditur, por mësohet gjithashtu nga policia se janë sekuestruar pranë lokaleve ku kanë ndodhur gjëra dhe pranë lokaleve të tjera disa kamera të sigurie që mund të identifikojnë autorët e kësaj ngjarje të rëndë. Sa kaq në ngjarje në mbrëmjen e kaluar kanë vitur ekspertë edhe madje edhe të huaj, ekspertë të krimeve të rënda, dhe janë shoqëruar deri tash në 30 persona në komisariatin e Kurbinit që po merren në pyetje për të zbardhur këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në afërsi të Laçit, pra në fshatin e Gjorë. Ndërkaq që një person tjetër, 21 vjeçar, Kreshnik Tusha, është duket sipas burime konfidenciale dhe nga spitali i Laçit nuk ka lidhje me ngjarjen. Ngjarja e këtij ka ndodhur pranë banesës së tij në periferi të qytetit të Laçit. Pra 21 vjeçari ka marrë një plumë në gosht, po sipas policisë është një person që para disa muajsh ka bërë edhe ky një largosje dhe vetëm 3 ditë më parë kishte dalë nga burgu dhe mësohet që ky nuk ka lidhje me këtë ngjarje që në fatkeqësisht janë dy jetë të humbura. Paulin Gjergji, 53 vjeç, dhe Bujar Lika ose Sinani, 37 vjeç, të ngjarjes së bërshme të cilët humbën jetën në këtë atentat pranë një lokali në këtë superstrat. Po Fabiola? Ahmet, thatë pak më parë se policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë në hotelin ku ndodhi ngjarja. A është mësuar në fakt se çfarë kanë fiksuar këto kamera? Është burimi i sigurt që pranë këtyre lokaleve ku ka ndodhur dhe ngjarje dhe lokalet aktualisht dhe ka ndodhur vrasja edhe lokalet të bri, janë disa kamera sigurie që sipas ekspertëve dhe policisë, drejtorisë policisë së Lezhës, mendohet që kanë pamje të qarta për të verifikuar autorët e kësaj ngjarje. Mendoj që mund të jetë një ngjarje që mund të zbardhet nga që ishin këto kamerat e sigurisë sipas policisë, tani një rezolucion shumë të lartë dhe japin përparësi ekspertëve të policisë për të zbardhur ngjarjen, për të identifikuar edhe autorët. Sot në mëngjes sërish në ngjarje janë policë të cilët monitorojnë vendi ku ka ndodhur ngjarja, janë ekspertë të krimit që po punojnë për të zbardhur ngjarje. Unë kam parë aty që janë disa shenja plumbash në lokalin ku ka ndodhur dhe që një ngjarje e rëndë e shoqëruar dhe me disa ngjarje që ka ndodhur në Kurbin, 3 të tilla me plagosje që efektivisht janë zbuluar dhe disa autor janë dhe të ndaluar. Pra këtë ngjarje mbrëmshme ende nuk ka një autor, por sipas edhe ekspertëve të policisë, të cilët po ndihmohen nga ekspertë huaj qëllimisht për këtë ngjarje kanë mbritur mbrëmjen e kaluar në Gjormë ku ka ndodhur ngjarja, po të ndihmuar policinë shqiptare për të zbardhur këtë ngjarje të rëndë të ndodhur mbrëmjen e kaluar në fshatin Gjormë të Kurbinit. Ahmet, edhe diçka tjetër të lutem, edhe pse ti e the që nuk ka ende emra konkret sa i përket autorëve. Megjithatë, çfarë dihet rreth mënyrës se si ato kanë vepruar, mënyrës se si kanë vepruar edhe pasi kanë kryer atentatin, dua të them për lëvizjet e autorëve më njëherë pasi kanë arritur të vrasin, të qellojnë ndaj Bujar Hasanit dhe Paulin Gjergjit. Për këtë rast që mund të përiprazojmë që është një ngjarje e rëndë, mund të jetë autor që janë të njohur në botën e krimit, po policia nuk jep një version për këtë ngjarje dhe gjithsesi është një avantazh, është një fakt pozitiv që ne këto kamerat e sigurisë ose
të shoqëruarit që janë disa lokale pranë vendit ku ka ndodhur ngjarja, mund të zbardhin këtë që po gjithsesi mbrëmë ka qenë mjaft forca policore, të cilët edhe kanë bllokuar disa akse rrugore, mbase edhe mund të identifikohen edhe me mjetet e tyre që mbase kanë qenë me mjetet e tyre pranë lokalit, që është një fakt pozitiv që mund të ndihmojë edhe policinë e Kurbinit të zbardhë një ngjarje të rënë, vërtet të tragjike, që janë dy jetë njerëz të humbur, nuk dihet edhe personalisht nuk e di aktivitetin e tyre, biznesmen apo diçka tjetër që mund të jenë dy viktima, po di që njëri është nga Vinjolli, me banim Vinjoll, është nga Vinjolli, po me banim në Tiranë, di që është një interfeshtat vjeçar që ka nga familje të tij janë dy prindit, njëri baba i ka vdekur, po që kanë qenë me profesion arsimtar, që edhe nga banorët e Kurbinit nuk njihej që është problematik, po base aktiviteti i tyre mund të jetë i lidhur me botën e krimit. Po gjithsesi trungu familjar, dy prindit janë me profesion arsimtar, ndërsa babai ka humbur jetën disa vite më parë. Është 37 vjeçari, pra Buja Lika ose Sinani nga fshati i Vinjolli, Malqisë e Kurbinit, po tashmë banim në Tiranë, mendoj që ka një aktivitet, një biznes privat, një lokal që frekuentohet edhe ka shumë njerëz, një lokal luksos, sa kam informacionu nga banorët e Kurbinit. Përsa për Pavlin Gjergjin, mendoj që nuk është nga zona e Kurbinit, është nga zona e Shkodrës, edhe ky ka një lokal fritet që një lokal luksos në kryeqytet dhe të dy së bashku kanë qenë duke pirë kafe në orën 22:17 në lokalin me inicialet AA në Superstrat, të cilët janë zënë brenda në lokale dhe janë qelluar me armë automatike dhe kanë njëri vdes në vend, ndërsa tjetri është shoqëruar në autobulans, por më pas ka gjetur vdekje. Por kanë qenë mirë përgatitur aktorët për të bërë ekzekutimin e dy personave në fjalë në qytetin e Laçit. Ahmet, të falenderoj për detajet që përcolle në këtë jetë drejt për drejt sa i përket ngjarjes së rëndë që ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në Kurbin. Sigurisht, nëse do të kesh të tjera informacione gjatë ditës, do të kemi sërish bashkë lidhje telefonike për t'i bërë publike. Të falenderoj, të uroj punë të mbarë. Faleminderit juve.